përshëndetje gjithve, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Do të ndalemi më një herë me zhvillimet e drejtanishme, por fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Verina Bale do të jetë kryetare e re në detyrë bashkisë Imarës e zgjedhur nga Këshilli pas tensioneve të forta që gati shkuan dhe në përplasje fizike. Mbështetësit e Fredi Belerit sulmuan prefektin Vangel Tavo duke cilësuar si të shitur. Bale u zgjodh me 15 vota ku votuan edhe këshilltarët e opozitës. Tensionet në bashkinë e Imarës, kryeministri Edi Rama dhe prefekti Tavo i cilësojnë si të shkaktuara nga një grup njerëzish për interesat vogla. Tavo tha se nga e marrë tani puna për hipotekimin e pronave të qytetarëve himariot. Seanca e 7 marsit gjatë së cilës u miratuan 5 projekte ligje në shkeljet rregullore për shkak të mungesës së kvorumit është anulluar. Vendimi u mor nga sekretariati për votimet pas kërkesës së rithemelimit, ndërsa mbes ligjeve të miratuara ishte dhe shtyrja e fatit për investimet strategjike. Gjykata e posaçme ka sekuestruar pasuritë e Walter Begaj Dervis Lami, duartakëve të ish kreut të Arrëshës e Viz Berberi, është urdhëruar sekuestrimi i kuotave të shoqërisë Dam SPK dhe 5 pasuri të paluajtshme të llojit armë sipërfaqe të ndryshme, si dhe 7 automjete modele të ndryshme. Dy persona u arrestuan nga antidroga në Tiran pasi sollën përmes postës 3.2 kg kanabis me sasi të lartë nga Shtetet e Bashkuara. Për te oqeanit droga kushton 10.000 dollar për kilogram, ndërsa në Tiran shitet me çmim 5 fish më të lartë. Ky është rasti i dytë i goditjes vetëm në 10 ditët e fundit. Në serat e Lushnjës dhe Beratit prodhohet me mira tonelata zarzavate, kryesisht kastravec që më pas hidhen në kanal pa arritur të gjejnë tregun. Sipas fermerëve grumbulluesit i blejnë lirë dhe kërkojnë ngritjen e një task force për çmimet. Plazhi pasqyrat në Ksamil rendjetet si plazhi me ujin më të kaltër në botë nga një studim i kryer nga CV Villas që analizoi më shumë se 200 imazhe satelitore nga gjithë bota. Sipas studimit plazhi i pasqyrave ja kalon dhe plazheve të Greqisë. Thank you.